për Luiz Ejllin tashmë kanë shprehur mbështetje personazhe të shumta të famshme jashtë formatit të Big Brother. Deri më tani kemi parë për krahjen e Dafina Zeqirit, Besa Lumës, Alban Skënderajt, të cilët në një mënyrë kanë treguar se po e pëlqejnë lojën e tij brenda shtëpisë. Përveç këtyre, së fundmi ka qenë modelja Adrola Dushi që ka zbuluar se është në anën e tij gjatë këtij edicioni. Ajo theksoi se po e pëlqen pasi nuk ka kaluar asnjëherë limitet njerëzore. Unë jam nga Mirdita, kam lindur dhe jam rritur atje. Shkodrën e kam shumë afër. Kjo është arsyeja. Arsyeja pse unë e mbështes Luizin është se nuk ka kaluar kur limitet njerëzore. Më pëlqen sepse i ka dhënë kuptim Big Brotherit këtë vit. Absolutisht e di që në ca momente ka kaluar një far limiti, por ka qenë thjesht mbrojtje nga ana e ti, është shprehur Adrola. Subscribe në kanal dhe aktivizoni zilën e notifikimeve.